Nuk kam mësuar për sot. S'ke mësuar? Ulu. Katër. Sa shpejt e vini katrën në zysh. Mezi prisni të më kapni pa mësuar. Që keni kapur kështu me mua? Unë nuk e kam kapur me njeri, moj vajzë. Të ngrita në mësim, ishe pa përgatitur dhe merr katri, e kaq. Po mirë, o gjysh, po. Vajzë, nisën ora e mësimit, nuk kam nge për muhabetet kota unë. Dua të shpjegoj. Si nuk na dëgjuat një herë, o zysh. Çfarë the? Thash si nuk na dëgjuat një herë, o zysh. Në shtëpi mbyll gojën, në shkollë mbyll gojën. Po ku do flasim ne? A më keni pyetur ndonjëherë pse kam ardhur pa u përgatitur? Pse kam rënë kaq shumë në mësim? A s'kanë se ç'më duhen problemet e tua, moj vajzë. E të përgjigjem prindërit e tu. Ashtu? Po. Ju jeni këtu vetëm për të vënë katrën? Moj. O zysh, po ne jemi të rinj, edhe mund të gabojmë ndonjëherë. Por kemi nevojë për ndihmën tuaj. Në qoftë se ju na i mbyllni dyert, kush do na i hapi atëherë? Ulu, moj.